Zoti Shalsi, e vazhdojmë aty ku e lam. Si shpjegoni domun? Në çështje perceptimi. Ndërkohë që po sillen mbetjet e Evropës për të ricikluar në Shqipëri. Ricikluar, ricikluar, mbetje të ricikluara, se duhet familiarizoni edhe ju me konceptin në mënyrë që mos manipuloni as vetë, as njerëzit. Se mbetje po të ricikluara. Po hyni në fushën për cilën jam shkolluar. Kjo quhet tautologji don, kjo. Jo, tautologji është përsëritja e gjërave me fjalë të tjera. Un po them plera, mbetje të ricikluara. Shumë e rëndësishme të kuptohet. E qartë, po e quajmë mbetje të ricikluara për marrëveshje fjale. Okay. Por ndërkohë ju në mëngjes thoni domun që unë do vetë të et plerat në kazan. Po. Okej, okay, vazhdojmë. Tani si shpjegoni këtë domun? Ça prioriteti ka kjo qeveri domun? Largohet një investitor me 450 milion euro, ndërkohë që Shqipëri do vinë mbetjet e ricikluara. Padrejtisht, çështja e mbetjeve të ricikluara, por me një vëmendje kaq të madhe, nuk meritonte. Por këtë e gjykojnë mediat, këtë do të thonë siç për 2 muaj diskutimet ishin të tilla që nuk pati vëmendje kaq të madhe, gjatë 6 shtatorit. Hamë dësoj që kjo fortunë në gotë ishte e pa drejt për t'ju bërë shqiptarve. Nga ana tjetër, po më përmend një rast i cili duket i izoluar, por po ja thoni një njeriu i cili nuk ka dyshimin më të vogël që ai kaos, ajo Shqipëri e rrëmujshme, ajo Shqipëri që e u thash magazin pa inventar në vitin 2013, nuk mund të bëj rregull brenda një kohe kaq shkurt. Unë nuk di në një vend të botë, unë nuk di në një vend të botë që brenda një kohe kaq të shkurtër të kaloj nga rrëmuja në rregull, nga kaosi në perfeksion, pa një situatë normale. Ndërkohë që ju e dini shumë mirë që ne kemi një sistem gjyqësor që për herë të parë ka një forcë politike që e ka iniciuar dhe fal, them fal partnerëve tan, Shtetet Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, po bëhet realitet. Pra ne sot kemi një nga mekanizmat dhe nga kolonat mbi të cilat ndërtohet një shtet demokratik, pra sistemi gjyqësor, të çal, jo të çal, jo të korruptuar, por të degraduar. Pra si mundet që në një shoqëri e cila një nga boshtet e saj dhe kryesorin madje sistemin e drejtësisë nuk e ka, të pretendosh që raste të tilla të mos ekzistojnë? Më shkaq e thjeshtë. Ndërkohë, ju thash, padrejtisht debati po përqendrohet tek mbetjet e ricikluara. Por ama, në këtë vend, gjatë këtyre viteve ka ndodhur disa gjëra madhore. Madhore. Mund të duket çudi, po nga Brukseli ku unë isha para ca kohësh, një miku jon tha, më thuaj vetëm një gjë tha. E vërtetë është që nuk pihet cigare në lokalet e Tiranës. I thash, po pse të duket kjo? Duket e pa imagjinueshme tha, po një vend tha që ka ndaluar cigare në lokale tha, është gati tha për masa të tjera tha, shumë të mëdha tha. Dhe mua më duket tha si një shenjë e vogël, por jashtëzakonisht signifikative. Sot ke një territor i cili po vendoset për herë të parë në kontroll. Zhvillimi kaotik, ndërtimi i ku të mundeve, kush të mundet, ku të mundet, ka marrë fund. Sot kemi plane të mirëfillta regulatore, kemi për Bregdetin, kemi për Duranën, bashkit e reja tashmë, kanë të gjitha instrumentat në dorë, sigurisht, çështja e decentralizimit, çështja e funksionimit adekuat të bashkive do të marrë kohë, por ka ndodhur disa gjëra madhore në këtë vend. Dhe mjafton të kthesh kokën pas 3 vjet më parë. Gjithë do të donin të bëheshin shumë më tepër gjëra. Gjithë do të donin që të kishte investitor sa më të mëdhej të vinin në Shqipëri. Por ama nuk e kishim dorë ne me këtë sistem gjyqësor. Ajo që kishim dorë ne ishte t'rregonin vullnetin për herë të parë. Mbas kaq vitesh për të ndërhyrë dhe për të reformuar plotësisht. Ka disa reforma madhore që ka ndodhur. Ju mos prisni që reforma në arsim t'i japi frutet e saj që në vitin e parë. Ju mos prisni që reforma e pensioneve
që e shpëtoi Shqipërinë nga një falimentim I sistemit shumë shpejt. Por ama keni një reformë të jashtëzakonshme. A ka padrejtësi më të madhe se ajo që shumë pak është thënë? Gjysma e shqiptarëve në 2013 pagonin energji elektrike, gjysma nuk pagon. Ku ishte kjo shoqëri civile? E kupton çfarë problemi madhor dhe çfarë deformimi I jashtëzakonshëm ka qenë kjo gjë? E cila u bë jo padhimje. Por ma të kthejmë kokën pas, kanë kaluar vetëm 3 vite. Gjysma e shqiptarëve pagonte energji elektrike, por gjysma e shqiptarëve që nuk pagonte dhe të gjithë ishin familiarizuar me këtë batak dhe askujt nuk I bënte përshtypje. Ndërkohë që sot ka një reformë në energji që jo vetëm më shpëtoi Shqipërinë nga kapitullimi, falimentimi në sektorin e energjisë, por po jep shenja rimëkëmbje ajsa partnerët tam, komuniteti energjisë, me cilin unë kam lidhje të qëndrushme, e marrin si një model të një vullneti politik dhe të një kapaciteti për të marrë një sektor në prag të humnerës dhe për ta shndruar atë sektor Qartë. Në lokomotiv të ekonomisë. Në vijin të bisedës do doja të pyesja për dy vizita, se ju keni gjatë javës që kaluar keni qenë antari delegacionit të dy vizitave që kanë shkaktuar shumë debat në Tiranë. Në Athinë me kryetarin e parlamentit zotin Meta dhe në Nish me të Serbisë me kryeministrin Rama. Nisin tek e para. A mendoni se Shqipëria nuk ka një qëndrim të unifikuar për një nga çështjet e saj më të rëndësishme? Un pam tre ligjërata krejt të ndryshme në parlamentin e Shqipërisë. Tjetër gjitha ministri jashtëm, tjetër gjitha kryetari parlamentit dhe tjetër gjitha nën kryetari parlamentit që është dhe kryetari I PD-jus në seancën e fundit të njëjtës lidhur me vizitën tuaj edhe tuajën në Athinë. Në radhë parë, kur u ktheva në Shqipëri nga vizita e Greqisë, pash për fat keq shumë deformime dhe një pasqyrim ça pasaksisë jo, kishte mund t'i saksoni. Jo një pasqyrim jo të sakt të asaj që ngjau në Greqi. Tash unë isha pjesë një delegacioni ku thuaj që të gjithë I gjithë grupi që ishte marrë kryetari parlamentit ishte grup minoritarësh. Ndërkohë që ju e dini që nuk ka gjë të keqe ti përkasësh komunitet minoritar, por unë nuk I përkas komunitet. Në bashkë me mua ishte edhe themi Fatmir Toçi. Pra, pasaksia parë ishte që përbërja dhe kompozimi I grupit ishte I tillë që përfaqësonte vetëm minoritetin e Shqipërisë. Pasaksia e dytë ishte lidhje me temat që u diskutuan në Greqi. Qoftë me presidentin e Republikës, qoftë me ministrin e jashtëm, qoftë me kryeministrin, vizitat ishin më se normale dhe çështjet e diskutuara janë çështjet për të cilat Shqipëria ka një qëndrim për herë të parë të saktë të përmbledhur në lidhje me fqinjin ton jugor. Unë nuk e kuptoj sepse qëndrimi I ministrit jashtëm me kryetarin e parlamentit kanë pas qëndrimet kundërta. Ministri jashtëm ka qenë konsekuent me qëndrimin e ti, ka thënë që kemi problemet kaluarës, kemi dhe problemet të aktuale, të cilat do të zgjidhim me sytë nga ardhmja. Kjo nuk është autologji, kjo është që ne do të diskutojmë edhe për ato plagë për cilat nuk është diskutuar si duhet dhe të kaluar. Kryetari parlamentit tha një plagë edhe kur e përkëdhel shkakton kishte një dhimje. U akuzua për një zbutje tonesh në Athinë zoti Meta ju vetë çfarë konstatuat unë mendoj që vizita e zotit Meta në Athinë u deformua keq interpretua në Shqipëri jo nga të gjithë nga segmentet të caktuara ajo ishte një vizitë po themi e cila të gjitha çështjet për cilat është folur në Shqipëri, është folur dhe në Greqi. Nëse Zoti Meta e tha qartësisht edhe për çështjen Çame, e cila është duket si më delikatja
në raportet midis dy vendeve që kemi dy qëndrime krejtësisht të kundërta. Ndryshe e shef Greqia, ndryshe e shef Shqipëria. Po ky keq kuptim ajo që ka ndodhur në Tiranë, është për fakt produkti i përplasjeve mes dy aleatëve tuaj, LSI-s dhe PDI-s. Konkluzionin nxjerrni ju. Unë di të them që Zoti Meta ka qenë shumë korrekt në deklaratat, në çështjet e ngritura në Greqi dhe besoj dhe i përkas një gjenerate ku e ardhmja mund të jetë e sigurt vetëm në rast se ne do të debatojmë duke parë sy në sy fqinjet tanë jugor, verior dhe të flasim pa komplekse për plagë apo probleme të cilat nuk i kemi shkaktuar ne, i kanë shkaktuar ato para nesh. Por ama, ajo që unë vë re, si asë një herë më parë, edhe në pikpamjen e qeverisë, edhe në sjelljeve kryetarit të parlamentit, është që me fqinjet tanë jugor, me Greqinë, me të cilin kemi shumë më tepër gjëra të përbashkëta nga që na ndajnë, është hapur një kapitull i ri diskutimi dhe negocimi si asë një herë më parë. Janë disa çështje pezull për të cilat ndjenin time të dy vendet, të dy ministrat, po punojnë me shumë intensitet. Më surprizoi letra e djeshme, apo e pardjeshme, mos gaboj, e ministrit jashtëm grek, cilin po i vej një epitet, ishte shumë emocionale. Dhe habi shpre, sepse ministri i jashtëm grek ka treguar se si njëri akademik mund tjeti shkëputur nga ato tonet pseudo-patriotike dhe deklarata që përveç se do të turbulonin situatën, nuk do të ndimonin as pak për zgjidhjen e problematikave të cilat duan kurajo, duan tjesht dinjitos, gjë që unë e kam vënëre tek ministri jashtëm, Dimir Bushati, tek kryetari i parlamentit, gjatë edhe Ilir Meta, gjatë vizitës në Greqi. Çfarë u diskutua në Nish? Mes dy kryeministrave? Atëherë, sepse deri tani do ka pasur vetëm shkëmbime batutash personale gjatë tre takimeve që kanë pasur me njëri tjetrin, por ende asgjë nuk është prodhuar. Unë mendoj se nga Nishi, negociatat shqiptaro-serbe. Unë mendoj se Nishi është një kapitull i ri në marrëdhëniet me Serbinë. Nishi kristalizoi dhe krijoi, themi, dhomën e përbashkët shqiptaro-serbe. Diçka që nuk ekzistonte më parë. Nishi ishte një forum që solli 200 biznesmen serb me rreth 40-50 biznesmen shqiptar në një takim të përgjithshëm ku batutat nuk ishin thelbi, po të vini re fjalimin edhe të kryeministrit shqiptar, edhe të kryeministrit Vučić, kishte mesazhe shumë të qarta në lidhje me bashkëpunimin ekonomik dhe ngritjen e bashkëpunimit ekonomik në një fazë të re, gjë që e konsolidoi ky takim. Pas takimit, pati takimet veçanta, ato që quajnë B2B, pra grupe të ndryshme biznesmenësh, në takime kokë në kokë me njëri tjetrin, shqiptare dhe serbe, i cili do të pasohet nga një tjetër aktivitet në të ardhmen. Ajo që ka ndryshuar me ardhjen e Edi Ramos si kryeministër me këtë majorancë është raportet me fqinjët. Ne besojmë fort se të gjitha plagët e skaluarës mund të shërohen duke i mëshuar fort bashkëpunimit ekonomik, duke i mëshuar fort kurajos për t'i pranuar si probleme dhe për gjetur dhe rrugët e zgjidhjeve. Por është hapur, unë mendoj se Shqipëria po jeton një momentum shumë të mirë në rajon në lidhje me fqinjet.
a mund të shuhen problemet e bartura prej, themi, shumë e shumë vitesh brënda i kohet shkurtër, ndoshta jo. Por ajo që është rëndësishme është që po diskutohet në mënyrë dinjitoze për të gjetur rrugët e duhura. E një nga këto është edhe bashkëpunimi ekonomik, që takimi i nishit e ngritjen e një fazë. Pra kemi një dhomë të re, përveç njohjes së reciproke që pakën që patën biznesmenët. Don B2B që e quajtë aty. Pati ndonjë gjë konkrete, ndonjë investim që mund të bëhet, ndonjë projekt i përbashkët? Atëherë, diçka konkrete, kryeministri, kryeministri serb hapi dyert për investitorët shqiptar, të cilët duan të investojnë në Serbi, duke i ofruar dhe jo thjesht disponibilitetin, jo thjesht vullnetin, por dhe lehtësira dhe për të hequr ato barierat burokratike të cilat administratat publike shpeshherë krijojnë padrejtisht. Po ashtu, në anën tjetër, pati edhe investitor të Serbisë që shprehën interesin për të njohur me fusha të ndryshme ku mund të investonin. Dhe thash, një forum i tillë nuk presupozon që çdo ditën e parë të kristalizohen dhe të realizohen disa projekte konkrete, por hap shtegun, hap rrugën për të shtuar këmbimet tregtare dhe për të bërë që në të dy anët e kufirit këmbimet tregtare të rriten. Çka i shërben më shumë paqes, çka i shërben më shumë qytetarëve të dy vendeve. Zoti Shalci, të falenderoj për intervistën. Edhe unë të falenderoj.